Françoise Betancourt Meyers është sot gruaja më e pasur në botë, por jeta e saj nuk ka qenë e lehtë. Stërmbesja e themeluesit të L'Oréal, Eugen Schuller, Betancourt Meyers trashëgoi një pasuri kozmetike që tani vlen 81.7 miliard dollar dhe e rendit atë personin e 12 më të pasur në të gjithë botën. Por kjo, pas një betaje dramatike ligjore me një mik të ngushtë të ëmës së saj. Ndryshe nga një tre shikimtare tipike miliardash, Betancourt Meyers e ka përqendruar vëmendjen tek karriera e saj si autore dhe antare e bordit të drejtorëve të L'Oréal. Françoise Betancourt Meyers dhe familja e saj zotrojnë rreth 33% të aksioneve të L'Oréal. Por, ajo u bë trashëgimtarja e perandorisë së kozmetikës vetëm pas vdekjes së të ëmës, Liliane Betancourt, në 2017-ën. Themeluesi i L'Oréal, Eugen Schuller, ishte një farmacist dhe mundi të shpikte një formulë të re për flokët e dëmtuar në vitet 1908, që ai e quajti L'Oréal. Produkti e bëri atë shumë të pasur. Nëna e Betancourt Meyers, Liliane Betancourt, trashëgoi të gjithë pasurinë e Schullerit e vetme në 1957-ën dhe u bë një nga personat më të njohur dhe më të famshëm në Francë. Babai Betancourt Meyers, André Betancourt, ishte një politikan francez që kishte shërbyer si ministër në qeveri dhe senator po ashtu. Çifti Betancourt ishte i famshëm në shoqërinë franceze për festat e tyre të jashtëzakonshme. Sidoqoftë, Betancourt Meyers nuk ndoqi kur të njëjtin stil jetese glamoroz si prindrit e saj. Ajo preferonte të qëndronte mbi një piano apo të shkruante. Françoise Betancourt Meyers madje kishte një marrëdhënie të tensionuar me të ëmën. Marrëdhënia nën vajzë u acarua sipas mediave franceze, që kur Françoise ishte adoleshente. Françoise është e rënd dhe e ngadalt. Do të thoshte e ëma për të. Gjithmonë është një hap pasmeje. Liliane Betancourt madje e kishte quajtur të bijën një fëmijë të ftohtë në 2009-ën, në një intervistë me një të përditshme franceze. Si e rritur, Françoise Betancourt Meyers zgjodhi të fokusohej tek karriera e saj si shkrimtare. Ajo ka shkruar libra me tema që variojnë që nga mitologjia greke deri tek marrëdhëniet mes hebrejve dhe të krishterëve. Libri i saj më i fundit, një analizë biblike, e titulluar Regards sur la Bible, u botua në 2008-ën. Françoise Betancourt Meyers po ashtu ka shërbyer edhe në strategjitë L'Oréal dhe Komitetin e Zhvillimit të Qëndrueshëm të tij. Por marrëdhënia me të ëmën arriti kulmin e acarimit kur Françoise Betancourt Meyers ndezi një përplasje familjare që zgjati për një dekadë në lidhje me trashëgiminë e saj. Kjo njihet gjerësisht si afera Betancourt. Në padinë e paraqitur në gjykatë, Françoise pretendonte se miku më i ngushtë i të ëmës, fotografi François-Marie Bagnère, kishte shfrytëzuar aferën e tij të dashurisë platonike me Betancourt për ta manipuluar trashëgimtaren e moshuar në mënyrë që të përfitonte prej saj rreth 1.86 milion dollar. Bashkëshorti i Lilianës, André Betancourt, kishte qëndruar pasiv ndërsa e shoqja i jepte pjesë të pasurisë Bagnère. Në dhjetor 2007, menjëherë pas vdekjes së tij, një shërbyes në shtëpi do të thoshte se kishte dëgjuar Bagnère dhe Liliane Betancourt të diskutonin një plan për ta adoptuar atë si djalin e saj, në mënyrë që ai të bëhej trashëgimtar i ligjshëm.
Kjo ishte e tepër, do të thoshte më vonë Françoise. Ky njeri kishte denigruar babain tim, kishte manipuluar maman time, kishte coptuar familjen tonë. E në këtë pik, ajo vendosi të paraqiste një pedi kundër banjerë. Françoise Bettencourt-Meyers paraqiti pedin në 10 tor 2007. Vet Liliane Bettencourt, e cila ishte diagnostikuar me demencë, e kundërshtoi pretendimin e të bijës dhe tha se ajo në liri të plot kishte ndar astetet e saj me banjerin. Në një letër drejtuar banjer në 2008-ën, vet Liliana e përshkruan të marrëdhënien e tyre kështu: "Me ty, unë ndjehem një nën, ndjehem një e dashur, të gjitha ndjenjat më përfshin, e kjo më bën që të drithërohem." Në korrik 2009, Françoise Bettencourt-Meyers i tha një të përditshmeje franceze se objektivi i banjerit kishte qenë i qartë, të shkëpuste nënën e saj nga familja në mënyrë që të mund të përfitonte prej saj. Por ne, tha ajo, nuk do ta lejojmë ta bëj këtë. Bettencourt-Meyers shtoi edhe 9 të paditur të tjerë në rast pas një hetimi dramatik që përfshiu madje edhe presidentin atëhershëm francez Nicolas Sarkozy. Rasti doli në gjykatë në 2015-ën. Banjer në përfundim u dënua për abuzim me paaftësinë dhe u dënua me 2 vite e gjysmëburg, i detyruar që t'i paguaj Bettencourt 158 milion euro dëme. Dënimi me burg dhe pagesa, sidoqoftë, u rrëzuan më pas në apel. Ndërkohë Liliane Bettencourt dhe e bija nuk folën më me njëra tjetrën, që nga rasti në gjykatë. "Unë nuk e takoj më vajzën time dhe as nuk dua ta bëj këtë", tha Liliane në një intervistë në 2008-ën. "Për mua, vajza ime është tani jo ekzistente." Një avokat i përfshirë në rast në atë kohë, tha për mediat: "Nëna e masakroi të bijën, e më pas e bija masakroi të ëmën." Çështja në gjykatë, sidoqoftë, nxori në pa edhe sekretet e harruara prej kohësh të familjes. Përfshirë spekulimet se babai Bettencourt-Meyers dhe gjyshi i saj kishin qenë simpatizant të nazistëve. Në fakt, farmacisti Schuller publikisht kishte luftuar dinamizmin e Hitlerit në vitet e para të Gjermanisë naziste dhe u vendos edhe nën hetim si bashkëpunëtor i nazistëve pasi lufta e dytë botërore përfundoi. Schuller ishte edhe antar i një shoqërie të fshehtë që kishte komplotuar për të rrëzuar qeverinë republikane franceze në vitet 1930. Grupi ishte i lidhur me shumë vrasje dhe bombardime. Schuller financoi grupin dhe sipas disa historianëve, organizonte mbledhjet e tij në zyrat e L'Oréal. Ndërsa André Bettencourt, babai i Françoise-s, shkruante për një gazetë pro-gjermane gjatë luftës, antisemite po ashtu. Edhe pse ajo ishte nanën fituese të padisë, Françoise Bettencourt-Meyers më pas u vu nën hetim se i kishte dhënë rryshfet një dëshmitari në proces. Hetimi rodhi nga një ankesë e paraqitur nga banjer në 2015-ën, e në atë kohë Françoise hodhi poshtë akuzën. Sidoqoftë, zgjidhja përfundimtare e përplasjes mes Bettencourt-Meyers dhe banjer u arrit në një marrëveshje të fshehtë në 2016-ën. Bettencourt-Meyers trashëgoi 10 miliarde dollar kur nëna e saj vdiq në 2017-ën, por edhe shumë prona po ashtu, madje edhe një ishull privat. Françoise është e martuar me Jean-Pierre Meyers, drejtuesi i prodhuesit francez të pijeve alkolike Tethys Sass, ndërkohë që mban pozicione edhe në bordet e Nestlé dhe L'Oréal. Çifti ka dy djemtë të rritur, Jean-Victor dhe Nicolas, me të parin që është i angazhuar në bordin e L'Oréal bashkë me Françoise Bettencourt-Meyers që nga 2012.
Pavarësisht peripecive, pasuria e Betancourt Meyers është rritur pa u ndalur. Tani, ajo vlen 81.7 miliard dollar. Aksionet e L'Oreal, prej të cilve Betancourt Meyers zotron 1/3, kanë shënuar nga viti në vit rritje. Betancourt Meyers nuk ishte e vetmja miliardere franceze që ka parë që pasuria e saj neto të rritet. Pasuritë personale të miliarderve francez janë rritur dy herë më shpejt krahasuar me ritmin e rritjes atyre amerikan dhe kinez këto kohë të fundit. Rritja e madhe e kërkesës së Kinës për mallra luksoze ka bërë që të rriten çmimet e aksioneve të LVMH-së së Bernard Arnault dhe Kering të François Pinault, duke ngritur pasuritë e tyre në qiell e duke e ecuar të pari në kuotën e mbi 100 miliard dollarëve pasuri. Por duke u kthyer tek Betancourt Meyers, ajo nuk i ka mbajtur të gjitha parat për vete. Françoise ishte një nga miliarderët francezë që premtoi thuajse 1 miliard dollar, pasi katedralja e famshme e Parisit, Notre Dame, u doq në prill 2019. Betancourt Meyers është po ashtu edhe presidente e fondacionit The Betancourt Schiller, që ajo ka bashkë themeluar në vitet 1980. Fundacioni ofron grante për të mbështetur kërkimet në projekte shkencore dhe artistike. Por, çfarë është L'Oreal? Bëhet fjalë për një kompani kozmetike globale që thuajse çdo qenie njerëzore e moshës 12 vjeç e lart e ka dëgjuar. Produktet e kompanisë janë kudo. Kompania ka krijuar dhe dy nga gratë më të pasura në botë, Lilian Betancourt, tashmë e ndjerë, vajza e themeluesit të L'Oreal dhe të bijën e saj Françoisën. Para vdekjes, Lilian ishte trashëgimtare e vetme e L'Oreal, kompania më e madhe e kozmetikës në botë, dhe një aksionere në shumicë në Nestlé. Lilian ishte shumë e pranishme në jetën sociale në Francë, një person privat që ndante shumë pak nga jeta e saj me shtypin. Pas vdekjes së Lilianës, Françoise mori frenat e biznesit të familjes dhe kjo e bëri atë gruan më të pasur në botë, edhe pse Mackenzie Bezos dhe Alice Walton kanë përveshur mëngët duke u ngjitur në klasifikimet e më të pasurve. Pasuria e paimagjinueshme ka lejuar familjen Betancourt të shkëlqejë edhe për mbi aspektet e dyshimta të historisë së saj. Përfshir këtu traktet antisemite dhe simpatitë naziste, po aq me efikasitet sa edhe një nga korrektorët kozmetik të L'Oreal. Parat flasin, por një pasuri miliarda dollarshe heshtjen e blen. Fëmia i vetëm i themeluesit të L'Oreal, Eugen Schiller, që ndërtoi një perandori bukurie mbi një locion të patentuar flokësh të quajtur Aureal, lindi në 1907. Lilian Betancourt kishte një lidhje të ngushtë me të atë, ndërkohë që e ëma kishte vdekur që kur ajo ishte 5 vjeç. Ajo madje ka pranuar disa herë se ishte xheloze për gratë që rrethonin të atin, e kjo ndoshta edhe shpjegon faktin përse ai nuk u rimartua asnjëherë. Schiller, djali një bukpjeksi, ishte një student i shkëlqyer shkencesh dhe ishte nisur drejt një universiteti të njohur të kohës kur pasuria e familjes së tij u zhduk dhe ajo detyrua të punonte. E duke punuar ku mundej, ai siguroi paratë për të përfunduar studimet. Pas universitetit ai shkoi të punonte për një berber që kërkonte një kimist që do ta ndihmonte në prodhimin e produkteve për klientët e tij. Locioni i famshëm i flokëve u krijua në kuzhinën e familjes së tij, dhe në 1909, a i krijoi L'Oreal, që e drejtonte në një apartament në Paris me dy dhoma, që shërbenin si zyrë, laborator dhe dyqan në të njëjtën kohë. Gjatë natës, Schiller përzjente bojrat dhe gjatë ditës, a i kalonte nga një parukeri në tjetërën për të shitur ato. Ajo që njihet si The Belle Epoque përfundoi papritur dhe shpërtheu lufta e parë botërore, në të cilën Schiller u dallua
duke marrë 5 nderime për trimëri gjatë betejës 10 mujore të Verdunit në 1916. Pas luftës, Schiller nisi të blinte kompani produktesh bukurie, bleu një Rolls-Royce, një apartament shik në Brigjet e Senës, ndërtoi edhe shtëpinë e tij të pushimeve në Bretanjë. Në vitet 1930 ai sidoqoftë kishte shtrirë investimet e tij për te locioneve për flokët dhe buskuqve, duke hedhur para edhe në një grup të quajtur CSAR, Komiteti Sekret i Aksionit Revolucionar, një grup me anim fashist, mbledhjet e të cilit Schiller i lejonte të mbaheshin në zyrat qendrore të L'Oréal. Grupi konsiderohej antirepublikan dhe thuajse terrorist nga qeveria franceze e asaj kohe. Gjatë pushtimit nazist të Francës, ai themeloi lëvizjen sociale revolucionare të ngritur me miratimin e gjermanëve që kundërshtonte kapitalizmin, bolshevizmin, judaizmin dhe masonët. Mendoi se në këtë organizata Schiller takoi dhe André Bettencourt, djalin e një familje katolike nga Normandia. Bettencourt shkruante për revistën antisemite dhe pronaziste, Toka Franceze, një organ i propagandës gjermane nën komandën e trefisht të Josef Goebbels, Wehrmachtit dhe Gestapos. Rreth vitit 1944, viti i zbarkimit të aleatëve në Normandi, Bettencourt pësoi një ndryshim të papritur në qendrim, duke ju bashkuar rezistencës. Më vonë ai u vlerësua me kryqin e luftës dhe legionin e nderit, edhe pse roli i tij ishte i polemizuar. Pas luftës, Schiller u përball me përndjekjen për bashkëpunim me nazistët. Bettencourt, që do të martohej me të bijën e tij Lilianën në 1950, e shpëtoi atë duke thënë se ai kishte ndihmuar edhe rezistencën dhe kishte shpëtuar jetë hebrejsh. André Bettencourt u bë ministër nën generalen Charles de Gaulle, e më vonë do ta përmend të rrallë herë qëndrimin e tij antisemit gjatë kohës së luftës. Unë isha vetëm 20 vjeç në atë kohë. Ishte një gabim rinie, do të thoshte ai. Shumë kohë më vonë, kur vajza e tij e vetme Françoise do të martohej me Jean-Pierre Meyers, stërnipin e një rabini të vrarë në Auschwitz, André Bettencourt e thoshte me entuziazëm se e bija ishte martuar me një izraelit që u pëlqente shumë. Shtëpia luksoze e Bettencourt-ve u bë epiqendre e klasit në Paris, ku politikan, financier dhe artist takoheshin në shandanët Art Deco. Ajo dinte të mblidhte njerëzit e duhur për rreth, rrëfen Jean-François Dallet, djali i shefit të L'Orealit që kishte qëndruar me familjen Bettencourt për 6 vite dhe kishte qenë dëshmitar jetës së tyre të pasur, por normale. Ai tregonte se vajza e Bettencourt-ve, Françoise, ishte rritur nga një dadë angleze. Françoise cilësohej ndërkohë gjithnjë nga ajo më si një fëmijë i ftohtë. Ajo i takoi bashkëshortin e saj të ardhshëm në një resort skish në Alpe. Pavarësisht se ishte rritur si katolike, Françoise Bettencourt Meyers përqafoi besimin e të shoqit dhe i rriti djemtë saj sipas besimit hebre. E vetë ajo shkruan libra për Biblën dhe lidhjet mes judaizmit dhe krishterimit. Gjatë ashtu quajturës afera Bettencourt, një nga avokatët e Françoise-s do të thoshte se besonte se rasti kishte të bënte më pak me paratë dhe më shumë me një marrëdhënie jo funksionale non-bi. Kjo është një histori familjare. Vajza po përpiqet ta shfrytëzojë këtë trup gjykuese për të zgjidhur një konflikt psikologjik me nënën e saj. Është një vajzë vogël 57 vjeçare që ankohet dhe thotë se ëma nuk e do, thoshte atëherë avokati. L'Oréal sot ka më shumë se 500 marka brenda saj dhe mira produkte përfshirë bojra flokësh, make-up, kujdes për trupin dhe lëkurën, pastrues dhe parfume. L'Oréal ka 6 qendra kërkimesh dhe zhvillimi ndërkombëtare, mes tyre 2 në Francë, 1 në SBA, 1 në Japoni, 1 në Kinë dhe 1 tjetër në Indi. Dhe mund të thuhet me plot gojën se L'Oréal është kompania më e suksesshme e kozmetikës në botë. Në faqen e saj të internetit, L'Oréal shkruan: "Prej më shumë se 110 vitesh, ne ja kemi dedikuar energjitë dhe kompetencat tona një biznesi të vetëm, bukurisë.
Ne kemi zgjedhur të ofrojmë ekspertizën tonë në shërbim të grave dhe burrave në të gjithë botën, duke plotësuar dëshirat e tyre. Ne jemi të angazhuar të përmbushim misionin tonë me etikë dhe përgjegjshmëri. Bukuria, thonë në L'Oréal, është në ADN-n tonë. Që nga dita kur e para bojflokush u prodhuar në 1909-ën, deri tek produktet e sotme inovative, kompania ka qenë një lojtar i pastër dhe lider në sektorin global të bukurisë për dekada të tëra. Ne, thuhet në L'Oréal, besojmë se bukuria, dëshira për bukurinë bashkon të gjithve. Është një nevojë thelpsore që shkon përtej pamjes së thjeshtë dhe zhytet thellë në aspiratat njerëzore. Një ndjesi përkatësie, vetvlerësimi, vetbesimi. Ne punojmë për të ndihmuar burrat dhe gratë në të gjithë botën që të realizojnë këto aspirata, duke kuptuar dhe respektuar të gjitha nuancat në kultura, nevojat dhe traditat. Ndaj misioni ynë, thonë në L'Oréal, është që t'i ofrojmë të gjithë burrave dhe grave në planet më të mirën e bukurisë, në kuptimin e cilësisë, efikasitetit, sigurisë dhe përgjegjshmërisë. Me themele të tilla të forta, ne krijojmë dhe ndërtojmë një gamë të pafundme produktesh bukurie dhe shërbimesh po ashtu, me qëllim që të shpërndajmë bukuri ngado.